Përshëndetje miq, jemi në Ballkan Magazine Ora News, unë jam Linda Karadaku. Sot do të flasim me profesorin Neki Babamusta për marrëdhëniet shqiptaro-hebreje, për përpjekjet e shqiptarëve për të shpëtuar hebrejnë gjatë luftës së dytë botërore. Duhet thënë se Shqipëria është I vetmi vend në të cilin numri I hebrejve pas luftës së dytë botërore ishte më I madh se sa para kësaj lufte. Profesor, përshëndetje. Faleminderit. Ju falenderoj shumë që jeni me ne në Ballkan Magazine. Dhe një faleminderit zonja Linda. Profesor, ku jeni ju aktualisht? Në cilin vend të botës jeni aktualisht? Aktualisht me bënoj në Londër, pranë vajzës time. Okej. Profesor, familja juaj ka shpëtuar hebrejnë gjatë luftës së dytë botërore dhe ju ndërkohë po kërkoni që të rilidheni me dy familje hebreje të cilat kanë jetuar në familjen tuaj, janë shpëtuar nga familja juaj. A mund të na thoni diçka më shumë për këtë? Patjetër. Tashi mendoj që ta nisim nga hebrejt që u shpëtuan në qytetin e Kavajës, për cilën është folë shumë pak për arsye munges faktesh. Si që dhjetë kombi shqiptar, vlerëson kombin hebrej si gjithë bota për inteligencën e tyre, si kalorës të shkencës, të diplomacisë dhe biznesit. Jemi krenar që në Shqipëri në vendin tonë, kanë ardhur mbi 2400 hebrej, për e cileve 178 faktuar në qytetin e Kavajës. Këta hebrej vinin në anë të ndryshme, nga Vlora, Kryqendra, Kosova, e tjere. Ne, si shqiptarë, si kom, dërmët vjetërit në bodhët dërmët kultururi, në përnë krenarë, sepse hebrej që erë dhe në Shqipëri, e ndjenë vetën e tyre si në familjet e vetë. Edhe asë njeri për e tyre nuk u lënduon, po shpëtuun dhe shkuun që ndoshe mirë. Konkretisht, disa fjalë shkurt për hebrejt në Kavaj. Në gjukatën e Kavajës, punonin në vitet e luftës 20-24, Mehmet Babamusta, sekretar gjyje, dëshmori kombit. I vllai I tij Jusuf Babamusta, punonjës në gjukatë, veteran lufte. Mihail Lekatari, përmbarues, mësues i merituar. Këto të tre persona dispononin arshivën sekrete të gjukatës, përfshirë dhe pasaportat. Për eliminimin e çdo rreziku, ndihmoheshin nga nipat e Beqir Babamusës, Haliti, Ragipi, Qamili dhe nga vetë xhaxhai Tyni Beqiri. Ndërsa për revizën e hebrejve nga Vlora për në Kavaj, lajmëroheshin nga vëllëzit e Hamides nga Vlora, gruaja e Halitit. Hebrejt u paisin me pasaporta me emrën shqiptar që plotësoheshin nga vetë Mehmeti, Jusufi dhe Mihali. Një pjesë e familjeve hebreje u larguan jashtë, ndërsa ca familjet gjetën shtërhim tek familjet bujare të popullit Kavajës. Këtë veprimtari më pas na e kanë konfirmuar prindërit e mi Beqiri dhe Rabirhane, që kishin kontaktet për ditëshme me vetë vëllezrit Mehmet Jusuf dhe gruaja e Mehmetit Fitneteja. Në vitin 1975, këtë veprimtari me rrezik jetë ma tregoi edhe vetë Mihail Lekatari, miku dhe ish drejtori imi shkollës së mbrëmjes. Ja se qëfar të regon Fitnet, Fatimia e bia e Mehmetit, sot jeton në Tiran 82 vjeqe. Në shtëpinë tyre, vitin 1923, erdhën familje Robakepsish, me emrin Davidi, me të shoqen, dhe vajzën e tyre 2 vjeqare Adela. Davidi kishte edhe motën e tij që kishte ardhur nga Kosova. Më pas vjen një tjetër hebre Rubakepës me vajzën e tij. Me që vajza nuk ishte sigurt nga që
u bë prej e ekstremistëve të kohës. Atëherë me besim të plot tek gjagjaj të Mehmeti, ky hebrej le vajzën e tij tek Mehmeti, ku jeli sërë sigurt, ndërsa vetë sërhot në një familje tjetër. Tashi, ne duhet kuptojmë një diçka tjetër të rëndësishme, çfarë lidhje kishi ky grup humanitar i Kavajës me njerëz të tjerë në Tiranë. Profesor, përpara se të flasim për këtë, të lutem, le ta sqarojmë pak për shikuesit. Dy familjet me cilat ju kërkoni të rilidheni, janë pikërisht këto dy familje që ju përmendët. Do të flas më për këtë, do të flas patjetër më poshtë, vetëm do të flas diçka të shkurtër, pastaj fillojmë me temën kryesorja. Në Tiranë punonte profesori Ballkan Magazine Rrëfimi, mësues i popullit. Baba i shkencave eksakte, ish inspektori i Ministrisë Arsimit. Ibrahimi Nipi Beqirit bashkëpunonte me shokët e tij në Universitetin e Vjenës, kishin lidhje të ngushtë me Besim Sinellën dhe me Themçarën. Ish ministër i financave, edhe ky doktor i shkencave ekonomike. Këta natyrisht kishin ndjenjën e humanizmit dhe urrëngjen kundër regjimit të Gestapos, të Hitlerit. Prandaj këto që janë arsyet që u lidhën me tafrin dhe njerëzit e tyre në Kavaj. Po tregoj vetëm një aspekt të shkurtër se si e them Cara që në u forcënua nga gjenerali i Gestapos për të rrëmbyer thesajin e shtetit. Ja vun familje përpara pushkatimit dhe megjithatë e themi deklaroi këto fjalë prej burrit shqiptar i vërtet. I dua fëmijët e mi, por më shumë dua popullin tim. Këto ishin pra atë grupi kryesor që jepte informacion për lëvizjen e hebrejve që vinin nga Kosova, nga vende tjera dhe binin në kontakt me grupin e Kavajës. Dihet se shpësun këto kolosët mendimit lirë bashkë me familjet e tyre që i ndoqi në vitet e më pasme. Tashi le të hidhemi tek familja hebrejës si u prit në familjen tonë. Po, atëherë më lejoni të rregoj disa foto interesante për këto familje hebreje. Unë kam rritur me nostalgji një foto të hershme 74 vjeçare. Urdhëroni. Ku unë kam qenë në moshën 6 vjeç, jam këtu me bluza të bardhë. Dhe ulur poshtë është dhe një shok i imi klasës, hebreu Gavra Mandil. Ai këtë fotografi e originale ka dorëzuar Muzeut Holokaustit në Washington. Pa për çudi dhe për tentin fotografi e kam edhe unë ku ishe për dhe njerë 6 vjeç. Një kosë ishë kam dhe një tjetër foto, është dhe tjetër foto, ku i është dorëzuar Muzeut të Holokaustit nga një tjetër fëmijë, Jasa Altarak. Aty ai ka dalë me motrën time Merushën edhe me motrën të bijën e Mehmetit Fatimen. Kjo është foto tepër interesante, ku ai ka qenë vitin në klasën e tretë me mësues Aslan Masareja, viti 22-23. Por të njëjtën fotografi e kam edhe unë, ku aty poshtë, urdhëro shikojeni, ka dalë motra ime Merushe, bashkë me vajzën e Mehmetit, Fatimen, të njëjtën foto. Po të përkeket, pa vazhdojnë dhe me bindëm që të dalë një qka. Profesor, ju jeni nga ato familje që ka shpëtuar vetë hebrejt. Shpesh diskutohet pse shqiptarët i shpëtuan hebrejt. A ishte besa që ne kur e japim besën fjalën e mbajmë dhe u shpëtuan, apo ishte reagimi i shqiptarëve ndaj një padrejtësie aq të madhe që po ju bëhej hebrejve, Holokaustit? Sipas jush, cilat ishin arsyet pse e bën shqiptarët këtë? Në radhë parë komin shqiptar e karakterizon humanizmi. Humanizmi është dhurat hyjnore,
kultivohet në familje dhe trashëgohet në brezni. Pra, humanizmi dhe besa shqiptare janë dy veçoritë kryesore që na bëjnë ne ndërpopujt më krenar për para botës, për cilën dhe botën e vlerëson. Pra nej, ne u dham besën hebrejtë, si që dham dhe ne familjes tonë, kur momente rreziku, kur vinin kontrolet, ne vunë naturisht, vunë rrezik edhe jetën e familjeve tona. Konkretisht, kur erdh në vitin 44, në fillim të vitit 44, kur familja hebreje që ne kishim strehuar në familjen tonë e kalum për në pak milat, ushtria italiana erdhi në Shqipëri bashkë me Gestapon. Më kujtohet një kontrol rufej i Gestapovitëve në familjen tonë. Erdhen me të bërtitëra, me të qitë qmendër dhe jakatarë që ishin, përbysën, kërcënuan, në vunë ne si fëmi për para pushkatimit, duke i bërtitur dhe kërcënuar për indrit e mi, Beqidhen dhe Rebihanën. Partizan, hebrej, naturisht, si përbysën, kaluan, kontroluan edhe në pjesën e sipër me të shtëpisë në Haur, pjesën e sipër, por nuk jetën gjë. Frika u shtuat më tepër sepse në njëjtën kohë ne si familje kishim në pesë vllain tim partizan, 16 vjeç, dal nga shtëpia Xhaxhajt si kishte lënë liceun. Ishin kuadruar në batalionin e Nus Hekramës, por që shërbeu disa kohë edhe në shtabin pranë oficerëve englesë. Urdhëro. Njëkohësisht, nëna ime Rebihana kishte edhe dy vëllezër të saj partizanë. Muharrem Teliti, inkuadruar në brigadën 22 me komandant Seliverdhën dhe Rifat Telitit që bënte koordinimin e vullnetarëve për në pesë, duke lidhur me Recep Gumën. Por kur ne shikonim rrezik, njoftoheshim jo vetëm nga fqinjët tanë, jo vetëm që ne bënim roje, unë që ishte 8 vjeç, motra e madhe që ishte 12 vjeç dhe motra tjetër 10 vjeç. Dhe në këtë moment nëna ime Rebihane në rast rreziku e merrte familjen me katër vjet, i shoqëronte ato, shkonte bashkë me to në kasolle ku që ne kishim 7-800 metra larg, aty ku manin bakrin tonë. I kishim dhe në besën dhe ajo do të sakrifikonte jetën e vetë, sepse besa shqiptarit nuk hahet me bukë. Kjo është ajo që e theksova më parë, që na bën krenar. Ne besën e vëmë për para vdekjes. Ashtu që kam edhe unë vetë, jam bërë protagonist për 60 vite bashkë me nënën time të ngjarjeve të dhimbshme, ku në mënyrë për arsye humanizmi, kam shpëtuar mbi 80 njerëz dhe shumë familje tjera. E s'kam bërë gjë më të tepër, detyrën si çdo shqiptar. E kjo na bën të ndihemi ne krenar, sepse kjo na bën gjallë, kjo na bën që bijetojmë, kjo na bën që kombi jon të ketë pavdekësi. Profesor, le të qëndrojmë pak tek kjo pjesa e luftës së dytë botërore dhe marrëdhënie shqiptaro-ebreje. Është e qartë se ne shqiptarët ishim në anën e duhur në atë kohë. Përveç humanizmit, besës, fjalës së dhënë, ishim në anën e duhur të historisë, ishim në anën e perëndimit, ishim në anën e forcave demokratike që luftonin kundër fashizmit, kundër nazizmit. A mendon që kjo ishte përtej të gjithave, ishte një sjellje natyrale e këtij populli që vendoset në anën e duhur të historisë? Natyrisht, shqiptarët kanë vetë gjithmonë ka vepru me mend në kokë, me ndërgjegje, kanë bërë atë që ka qenë gjithmonë më e mira, më e drejta për popullin e vetë edhe për kombët e tjera. Si mund të harrojmë ne ndihmën që i kemi dhënë popullit grek që fitoi pavarësinë 821-shit? Si mund të harrojmë ndihmën që i kemi dhënë popullit italian? Kështu që edhe në kuadrimin kahun perëndimor ishte
qoftë ishte drejt, qoftë ishte arsyeshëm dhe e nevojshëm, sepse rruga e shpëtimit të kombit ton ishte perëndimi. Profesor, si shihni, më falni, po ndërpres edhe një herë, po edhe për shkak të kohës, si shihni aktualisht marrëdhëniet shqiptaro-hebreje? Duke pasur këtë traditë kaq fantastike, kaq madhështore të marrëdhënieve shqiptaro-hebreje, a mendon që ka hapësirë që këto marrëdhënie midis dy shteteve, midis Shqipërisë e Izraelit, Kosovës e Izraelit, Izraeli ende nuk e ka njohur Kosovën, të bëhen të fuqizohen edhe më tej në të gjitha planet e mundshme? Natyrisht nuk ka arsye që Izraeli të mos njohë me vesinë e Kosovës. Nuk ka arsye që të mos forcohen marrëdhëniet në të gjitha fushat midis Izraelit dhe Shqipërisë. Gjithmonë politika shqiptare, qeverit tona kanë treguar lojalitet, kanë treguar gatishmëri për të forcuar marrëdhëniet jo vetëm me Izraelin, por me çdo kombë, me çdo popull, me çdo shtet që punon për demokraci, punon për mirë në mënyrë reciproke, e natyrshme. Kështu që do të jetë gatishmëria aty në radhë parë që të shprehin këtë gatishmëri për të bashkëpunuar me Shqipërinë, sepse nga asnjëherë nga populli shqiptar dhe nga politika shqiptare si ka munguar kjo ngrohtësi. A keni pasur më në vitet pas luftës së dytë botërore, ku hebrejnë që mbetën në Shqipëri vuajtën njësoj si gjithë të tjerët sistemin komunist. A ka ruajtur familja juaj, a ka arritur gjatë asaj kohë të ruaj marrëdhënie me hebrejtë mbetur në Shqipëri? Tashi, izolimi 50 vjeçare bëri punën në vetë. Aq më tepër ishin familje që për arsye politike shifishin me sy tjetër. Pa mërësi që kontributit tjerë zërkon që më kjithëm për qeshin komtare, për arsimin Shqipë. Po, vështirë të lidhë të bashin lidhjet, asë me hebrejt, asë dhe me italianë. Më kujtohet në vitin 76, kam pas një farë izraelite, Terezina Levi. Një izraelite e shkëllqyër, fëmijë dhe Sicilës i kishën e shkollë, si që ishin prindit, ishin dhe vetë zgjuar ato. Ata flisin me respekt për popullin shqiptar, flisin me respekt për popullin tonë. Ndenën shumë ko, si që ndenën dhe shumë familje tjera që iken pas vitit 25. Por, naturisht, koha për në të sajen, lidhjet u zbehen, kjo jo për fajin tonë, por për fajt të kushteve të kohës. Naturisht, dhe të aty në vetë që nuk u bën kërkimtar dherë në fund për një popull që i dha besën që vuri jetën në rrezik për të shpëtuar këtë jetë njerëzish. Miqtë mi, ishim në Ballkan Magazine me profesorin Neki Babamusta nga Kavaja që jeton aktualisht në Londër. Është nga ato familje shqiptare të cilat shpëtuan hebrejt gjatë luftës së dytë botërore dhe ndërkohë është në kërkim të dy familjeve hebreje të cilat u shpëtuan ndenjën në shtëpinë e tij gjatë luftës së dytë botërore me të cilat kërkon të rilidhe dhe është mjaft e natyrshme. Ne shqiptarët kemi të gjitha arsyet e mundshme për të qenë krenar për atë që bëm për hebrejt, për këtë popull të rrezikuar, aq shumë të rrezikuar gjatë luftës së dytë botërore. Unë jam Linda Karadaku. Kjo ishte Ballkan Magazine për sonte. Ju falenderoj juve për vëmendjen, vazhdoni të qëndroni me Ora News, nga unë miru pafshim.